Një pyetje drejt për drejt, duke par pak dhe Greqin, dhe ne dim gjithë forcën e kishës ortodoxe që ka shteti grek, edhe rënjët sa të thella janë atje. Duke par pak vëndin tonë, tani, edhe politikat gjithmonë më shumë përqafuese ndaj perëndimit, i druesh faktit që një ditë do të ndodhë njëta gjë edhe në Shqipëri? Pa tjetër që i druem. Pa tjetër. Edhe ndoshta sot ne dim shumë mirë që pjesa më e madhe e shoqërisë është kundër kësaj gjëje. Por dua të ndalem me të sqaroj dy gjëra sepse janë shumë të rëndësishme për t'i parë në këndvështrimin e krishterë. Ëh. Sepse dëgjova për shembull që në Greqi grupet që ishin pro kësaj pro martesës homoseksualëve apo adoptimit të fëmijëve nga njëta gjini, e akuzojnë kishën si homofobe, si pra kishën si që përçon urrejtje, përçarje. Dua të bëj të qartë dhe të ditur për të gjithë ata që na ndjekin tani. Kisha si pas mësimit të saj, e sheh, çdo njëri si pas ikonës dhe ngjashmërisë së Zotit. Pra kisha nuk imponon vullnetin e lirisë së njëriut. Çdo njëri është i lirë të bëj çfarë ai mendon dhe si ai mendon. Nuk ndërhyn kisha të imponoj mënyrën e jetesës së askujt. Por kisha, patjetër duke qenë se e ka marrë nga Zoti autoritetin për të lidhur dhe për të zgjidhur në këtë botë, pa tjetër që ka zërin e saj profetik edhe duke thënë që këto vendime, këto ligje, të cilat janë të denaturuara, janë jashtë natyrës, janë ligje që e çojnë një shoqëri, e çojnë drejt degradimit dhe drejt shkatërimit, dhe ne mjafton të kthemi historisë njerëzore.